Një arkiv kolosale në një ambient teje të vogël. I kuptuam për masat vetëm pasi e vizituam nga afër arkivën e profesor Gëzim Uruçi. Në fakt, sa heri kemi kërkuar ndonjë material, jo vetëm që nuk ursehej për asgjë, por i dispononte të gjitha. Për rifreskim të kujtesës së teleshikuesve që tashmë e njohin Gëzim Uruçin, ai është mjeshtër sportin, alpinizëm dhe ski. Është fituesi i çmimit Yuri Gagarin në astronomi, cilësuar ndër figurat më të shquara të shekullit të 21 nga Universiteti i Cambridge-it. Eksploratori nderit nga Universiteti Amerikan i Biografive, mban medaljen e bronzit për kontribut të shquar në speleologjin bulgare, çmim special në rajonin e Venetos. Laureat i çmimit të Republikës për shatërvanin e qytetit të Shkodrës. Profesor honoris causa si ekspert i gjeografisë nëntokësore, kryetari i Qendrës Nacionale të Speleoalpineve të Shqipërisë, antar i Qendrës Ndërkombëtare të Speleologjisë e të tjerë. Gëzim Uruçi ka meritën e jashtëzakonshme në zbulimin e vendbanimit prehistorik të shpellës së Gajtanit, zbuluesi i mbishkrimeve të lashta të Selcës, i vendbanimeve shpellore të Kelmendit, i mozaikut të Melgushës, autor i zbulimit të Xhubletës 2002 deri në 2300 vjeçare në Melgush, autor i zbulimit të pajisjeve kirurgjikale të një kirurgeje, që i përket edhe Xhubleta, zbulime të bëra këto në varin e saj e të tjerë e të tjerë. Pavarësisht të gjitha këtyre meritave, ai mbetet njeriu më modest që kemi njohur. Banon në një hyrje pallati në përmasa 2 e guzhin dhe pavarësisht të bagajit intelektual, asnjëherë nuk i është ofruar një vend pune në Universitetin e Shkodrës për të ndarë me të rinjt njohurit dhe eksperiencat e krijuara ndër vite. Por të gjitha këto të dokumentuara në një arkiv maramendse e cila shtrëngohet fort në hapsirat e vogla të dhomave të tij, gjë që jo rallëherë shihet disi problematike edhe nga bashortja Zana, e cila nuk ndihet e kënaqur asnjëherë me pastrimin që duhet bërë në shtëpi, sepse nga do ka vetëm dosje, kuti, letra, libra e të tjerë. Por cilat janë përmasat e arkivës së Gëzim Uruçit? Do e nisnim nga ditarët, janë 76 të tillë me shkrim dore. Një ditar është 400 faqe me sadarja. Herën e parë ka shkruar në moshën 7 vjeçare, ke këshilla e babait të tij për të shkruar. Edhe sot në moshën 61 vjeçare, ai ende vazhdon të shkruajë në ditar. Gjithashtu disponon një libër vizitash në 13 gjuhë, ku përfshihen mbresat e miqve të tij pas vizitës apo takimeve në shtëpinë e Gëzimit. Mes tyre dallohen emrat e kryetarëve të akademive, kryetar parlamentesh, president unione studentore, intelektual të shquar shqiptar e të tjerë. Duke kaluar te fototeka e tij, Gëzimi thot se disponon 1.200.000 negativa dhe diapozitiva bardhezi me ngjyra, plan film të formateve të ndryshme të tjerë, sipas viteve të radhitura. Përveç kësaj ka dhe filma kolor që nga momente që kanë hyrë për herë të parë në Shqipëri deri ditën e sotme. Të gjitha janë të skeduara sipas praktikës së një fototeke ndërkombëtare. Për këtë ka patur ndihmën edhe të zotit Geg Marubi, Semiha Osmani, Muhammed Boriqi, Ylmi Mustafës dhe Angelin Nënshatit. Ka hapur 6 ekspozita fotografike e para në vitin 1959 dhe e fundit më 2006. Risi që se ishte i pari shqiptar që hapi një ekspozit me 100 foto të mëdha të stampuara në Kanavac. Gëzim Uruçi ka një korespondencë prej rreth 10.000 letrash që nga vitin 1900 deri sot. Një pasuri më vete përbojnë edhe aparatet fotografike. I pari daton në vitin 1936, është përdorë në fillim nga babai e më pas nga Gëzimi. Arkivës i shton edhe mjaft libra të çmuar dhe original, skizat të Berlinit të vitit 1896. Originali i Gjeografia e Hungarisë, vëllimi i Shqipërisë, botuar në Budapest në vitin 1929, i ilustruar me skizat të bëra me dorë. Bibël e vitit 1827, botuar në Leipzig. E gjitha arkiva kompletohet dhe mëtej me një pafundësi objektesh të marra në rrugtime të ndryshme në kontinentin Europian dhe Afrikë. Mbetet fanatik i çdo dhurate që ka marrë dhe nuk jep asnjërin prej tyre. Më e veçanta mes koleksionit është lahuta 400 vjeçare, të cilën ja ka dhuruar një familje në Kelmend. Zakonisht vetë Gëzimi dhuron tekstile ose çanta me imazhin e Shkodrës, po ndonjëherë ka dhuruar edhe duhan disa bullgarëve. Arkiva e Gëzimit vazhdon të jetë me dyert të hapura, një dëshirë kjo e Gëzimit që bëhet vullnetarisht dhe aspak si një biznes, pavarësisht se ekonomikisht jeta e tij është shumë modeste. Ka patur kërkesa edhe nga Vatikani për foto. Shfrytëzues të arkivës, përveç intelektualëve shqiptar, janë edhe pedagog nga Podgorica, Shkupi, Tetova, Amerika, Franca e të tjerë. Kontaktet me ta vendosen përmes adresës elektronike. Bashortja e Gëzimit thotë se shpesh vijnë edhe studentë, të cilët qëndrojnë 3 deri në 4 orë duke studiuar. Këto ishin disa informacione të përgjithshme mbi arkivën e jashtëzakonshme që disponon profesor Gëzim Uruçi. Përmes një interviste të shkurtër, ai përsjell emocionet e të qenit pronar
i një arkive të tillë që nga fillimi i krijimit të saj e deri në ditët tona. Kur keni shkruar për herë të parë ditar? Ditarin e rregullt e kam shkruar në moshën, kam filluar ta shkruaj në moshën 7 vjeç. Kush të ka nxitur ose ka qenë preferenca jote? Nxitja ka qenë më tepër e prindërit mi, sidomos babait, i cili pat një orientim shumë interesant për mua, pra fushën e gjeografisë, eksplorimeve të tjera. Diçka që kishte lënë ai papa që mund ta bëja unë në të ardhmen. Bashkë me banin të dy ditarë, edhe ai shkruante ditarë ti një herë? Jo, ai më detyronte, për shembull, kam një ditar të familjes ku përshkruhet diçka nga historia e familjes tonë, të cilën ai më ka diktuar dhe më ka detyruar që ta shkruaj me dorën time. Në një ditë udhëtimi. Të ishë një udhëtimi, shkon në hotel të pushosh, akomodosh, nxjerr ditarin dhe shkruan çfarë? Aty shkruaj kuriozitetet e ditës, kuriozitetet e eksplorimit, gjërat më të veçanta, pastaj ato i plotësoj në faqet e tjera, pra i mbushim me material tjetër, por më tepër shkruaj ato më pikantet, zbulimet e ndryshme që bëjmë ne në eksplorimet tona. Ditari ka karakter vetëm e fakte, apo ka dhe gjendje emocionale të ndem, se si e ndjer? Natyrisht eksplorime dhe si mund quhet një ditar discovery, nuk ka vetëm faktet e tjera, por ka dhe anën emocionale. Se dashje pa dashje, kur njeriu zbulon diçka me vlerat veçanta, historike, arkeologike, natyrore, të mazosh, ashtë edhe ajo ana emocionale që ti një kënaqësi për zbulimet që ke bërë atë ditë ose në atë ekspeditë. Duke parë se arkivi im ka një potencial të jashtëzakonshëm, flas në fushën e arkeologjisë, speleologjisë dhe të udhëtimeve malore, zhytjeve në New York e tjerë, kjo shfrytëzohet shumë edhe nga shumë student pedagog të universitetet ndryshme, jo vetëm Qipërisë, por edhe të Kosovës, Maqedonisë, Francës, Italisë, që vinë shpesh dhe konsultohen për problemet e këtyne udhëtimeve dhe këtyne zbulimeve në rrafshin speleologjik, arkeologjik dhe të zhytjes në New York. Pra, unë jam shumë i gatshëm për të ndihmuar ato, por duhet të bëj një vërejtje, pasi ndryshën ndodh me të huajt dhe ndryshën me shqiptarët. Shqiptarët vinë, marrin, i referohen ditareve të mia, por kur vjen problemi për të shkruar një referencë, ato nuk e bëjnë këtë punë. Pra nuk kanë një edukat shkencore në këtë drejtim. Nuk them tënë të gjithë, por tham një pjesë e vogël e bajnë, por pjesa më e madhe nuk e bajnë, sepse duke shfrytzuar ditaret edhe studimet e mia, ato kërkojnë që t'ja atribuojnë vetes këto studime ose këto eksplorime, të cilat i kanë bërë në shtëpi ose në zyrë. E thash këtë në thojza, sepse nuk është një edukatë e mirë punët dhe edukatë shkencore. Në objektet më të çmuara, natyrisht, në të gjitha unë kam fototeken, e cila është një që nuk duket, pra është e arkivuar, është e ruajtur mirë, dhe kështu që në 1 milion e sa negativa, unë bëj një punë të jashtëzakonshme me ato. Por duhet të them, në objektet është interesant, ose mund të quhet edhe fiksimi imi, është kjo lahuta këtu, e cila është e moshës mbi 400 vjeçare, sipas dëshmive të familjes Gjek Smajlajt në Nikshë të Vuklit, të cilët më kanë dhuruar në shejmisi me këtë familje shumë vite më parë. Dhuron nga objekti që ke në shtëpi? Të them drejtën, ku kam pasë në një që ka qenë i dubluar edhe e kam falë, por në këtë lahut nuk do t'ja falja asë kërkuj, naturisht edhe atë orën e murit atje që është shumë e vjetër. Them që edhe të tjertë duhet t'i ruajnë këto objekte, me gjithë se janë të pakta, sepse familje ime ka pas një arkiv shumë të pasër para çlirimit, por fatkeqësisht në vitet e diktaturës shumë është shpërdëruar nga rrethana të ndryshme. Gjithë pasuria juaj, gjithë arkiva juaj është ngucur me një gradencë, të themi, të kohës së monizmit.
Bileaz, edhe gradenca ka mbetur e ndërkohë që ti ke një pasuri të pa llogaritshme në këtë gradencë. Dua të di, pse akoma në këtë gradencë dhe çfarë probleme ju sjell kjo, pasi ju në fund fundit jeni edhe familjar. Nuk e di nëse gruaja jote ishte do është e kënaqur. Me këtë ngushtësi kaq të madhe? Të them të drejtën, problemet e arkivit janë shumë problematike në familjen time, pasi vetë shtëpia është me një kubatur shumë të ngusht, e cila nuk dëron arkivat të tila, pra ju pat një pjesë mikroskopike të këtia izbergut arkivor, por të them të drejten, familja njët shumë keqë në këto rathana, pasi ka hyrë një fjalë në familjen tonë, që librat dhe dokumentat duke hyrë bashkë me objektet dhe unë duke dalë. Pra një dhomë si që patë edhe ju është e mbushur plot natyrisht. Edhe guzhina, koridori, e shumë edhe një dhomë tjetër që ju se keni parë që është te e mbushur që nuk ke nga cjellësh edhe ka librat. Pra një arkiv jo vetëm filmik, fotografik, dokumentar, por edhe një bibliotek që i kalon 8000 kopjet e librave, që shumë kush flasin në Shkodër me hiperbola, jo kam kaq libra, jo kam të tillë, por aty ku kam kanë në ato që pretendojnë e shikoj se nuk është as pak e vërtet. Përveç asaj, unë është edhe arkivi filmik që ju për arsye kohët nuk e kaluat, që ka mbi 100 dhe sa kaseta me filmime nga ekspeditët e mija që fillojnë që nga Poliveriut dhe më marojnë para 3 ditve në të gjithë territorin e Ballkanit. Pa, si sigurohet një ideale këtu në shtëpinë tuaj që të jenë të kënaqur gjithë anëtarët e familjes? Sepse është një arkiv e jashtëzakonshme, nuk e di sa njohim vlerën e kësaj arkive. Cila është ideale për ty? Do të thënë çfarë zgjidhje ka dhe a të është sugjeruar ndonjë zgjidhje nga pushtetat lokale? Duhet të kemi diçka të qartë, që gjithë ky arkiv, pra vetëm 1 milion e sa negativa, edhe në gjendje fizike, por edhe të digitalizuar, janë një pasuri e jashtëzakonshme, jo vetëm për mua, por edhe për shtetin. Sepse fundi-fundit këto janë një pronë e kombit tonë, që nesër ose mas nesër do t'jenë pronë e arkivit të shtetit. Por them me pse kjo neglijencë, jo vetëm me mu, por me shumë personalitetet tjera të fushë së artit, kulturës, të historisë, gjeografisë tjera, të cilët lihen pa punë dhe sillemi tërë ditën kotë në përshkodër ose bëjmë punë të rëndomta. Pra, pushteti lokal duhet na afrojnë, duhet na japin një vend punët që ne mos rrim të tillë, ne mos të rrim inaktiv dhe çfarë kemi ne t'i adhurojmë mbrezë të ri. Kjo është një domosdoshmëri që duhet ta kenë parasysh. Unë nuk kam asgjë në lidhje me as me prefektët e qytetit tim, as me kryetarët e bashkive, por ama ato me atë gentilencën e tyre, me korrektësinë e tyre, mund të ma jepni një vend pune të paktën mësues në shkollën fillore. Unë kam marruar në Universitetin Histori Gjeografi, jam specializuar në fushën e etnologjisë, në fushën e speleologjisë, pra jam ekspert i speleologjisë, ekspert i gjeografisë në toksore, dhe çuditërisht nuk më afrohet asnjë vend pune. Kjo nuk nikon vetëm tek unë, por nikon edhe tek brezi i ri, të cilët nuk njohin një skut ose një labirint, një iceberg të shkencave shqiptare, siç është speleologjia, por edhe sporti i alpinizmit, eksplorimet e ndryshme, sepse jam i vetmi shqiptar si kam shkel polin e Veriut, jo me pretendimet e tjerëve që kanë shku deri në afërsi të rrethit polar. Pra, në arkivin tim janë personalitetet tila, duke filluar nga Gjënshllaku, Rok Zojzi, Jup Kastrati, Fadil Kraja, e shumë tjerë, Mahir Hoti, rektor të nërishme, Artan Hargji, Gjovalin Gruda, doktor, mjek, profesor, e shumë arkeolog nga fushat të nërishme. Pra, arkivi im është i hapun pasi vetëm Fadil Kraja ka mbi 1000 e sa negativa në arkivin tim,
një 700 ka profesor Jup Kastrati, një 100 e sa ka Rogzojzi, Ametosia, e shumë të tjerë. Që këtu është mist, ju e patë në librin e vizitat në familjen time, që fillojnë qysh nga kryetar akademish, e shumë të tjerë. Pra është gjynaf që breziri i qytetit tonë mos ta njofin këtë arkiv, por kjo njifet në që ose unë mund t'ishe një mësim dhans, ose diçka tjerë një punojës i institucionit. Nuk duhet paraqitoj të tjertë, por ama them që arkivi im është unikal në këtë rrafsh, pra në rrafshin e fotografisë, filmit, arkeologjisë dhe të ultimeve, të alpinizmit, ultimeve të nëryshme. Nër tjera, kjo është një prej ditarve të ultimeve në rrugtime të gjata nga Bulgaria në Polinivelliu. Naturisht ka shumë të vana, vulla, dëshmi të nëryshme. Më lexo një fragment vogël. Çfarë ke shkruar? Nisemi në drejtim, në orën 9 nisemi në drejtim të Oslos. Është data 28, korrekt, 1984. Në polin e veriut dhe që nërim vëthë 2 javë, ku pa dëshim është eksplorimi i parë që i bëhet nga një shqiptar në programet të cilat asnjëherë nuk është shkelur poli, kurse në vizit tjera për rrëth polit, pra në rrëthin polar kanë shkuar shumë të tjerë, por në polin e veriut nuk ka qenë asnjë. Këto strofulla ime, të strofulla ime, unë punoj prej shumë vjetëve, në të punë timia, hullum time, kërkime shkencore. Qëndron gjatë këtu? Rrëth 8 orë në ditë. Nga i herë ma mërmondja mungon të pjesar dhe tjerë familjes? Muaj, kur jam në ekspedita në ultimet në rishme. Po dhe këto 8 orë, nuk janë një munges për familje? Janë munges e madhe, më këtëm sepse nuk bëhet ma gjitha me dorë, por gjithë shka bëhet të këmë pjetërizu, me si që patë edhe ju, edhe të kë diapozitivat, negativat, që kanë kalu shifër në 1 milion e sa. Kështu që kjo punë kërkan një angazhim shumë të madhë, por kërkon edhe kushtet të cilat na mungojnë, sepse e tillë është situata sot.